E bindi përmes rrjeteve sociale që të dalë në takim, por dhënuesi pasi e merr të dëmtuarën dhe e dërgon tek një parking, fillon ta prek dhe ta puth, e më pas e godet me shuplak dhe me përdorim të forcës e pa pëlqimin e saj kryen marrëdhënie seksuale, derisa e njëjta arrin që të del nga automjeti dhe të paraqet rastin në polici. Kjo ngjarje ka qenë bazë e fortë për prokurorinë themelore në Gjakov që të kërkoi parapurgim personit me inicialet E.N. për rastin që ka ndodhur më 4 tetor. Ky nuk është rasti i vetëm që ndodhi këtë të martë në këtë komunë. Prokuroria ka kërkuar 30 ditë parapurgim edhe për të dyshuarin me inicialet M.H, i cili kishte kryer marrëdhënie seksuale me një vajzë të mitur dhe pa dëshirën e saj në një motel. Sot gjatë ditës, Prokuroria themelore në Gjakov do të parashtrojë kërkesë për caktimin e masës së parapurgimit ndaj dy personave të dyshuar në gjykatën kompetente në Gjakov. Nga ana tjetër, policia ka thënë se bashkë me prokurorin po i hetojnë rastet. Dje në dy raste të ndara janë arrestuar dy persona të moshës madhore, ndaj të cilve në konsultim me prokurorin përgjegjës. Janë iniciuar dy raste hetimi për veprën penale, dhunimi. Lidhur me rastet në fjalë, janë duke u zhvilluar hetimin nga njësitet përkatëse të policisë në koordinim me prokurorin përkatëse. Gjatë 24 orëve të fundit, policia ka raportuar edhe për një rast dhunimi në Ferizaj. Si pas organeve të rendit të martën rreth orës 13, një grua ka raportuar në polici se ish i fejuari i saj ka kryer marrëdhënie seksuale pa dëshirën e saj. Me vendim të prokurorit, i dyshuari është dërguar në mbajtje. Numri i raportimeve të rasteve të dhunimit të miturave, kove të fundit ka shënuar rritje. Ndërka qytetarët edhe shoqëria civile vazhdimisht kanë kritikuar institucionet e vendit se nuk kanë punuar mjaftueshëm për të vedisuar shoqërinë dhe për të parandaluar aktet e tilla kriminale.